Arsyeja që vi këtu është sepse më pëlqen ambienti dhe është I vetmi restorant shqiptar në Manhattan. Kur hynë në Dua Cafe, e kini ndjenë që po hynë në një vend ku e kini njoftur për para. Sa jemi munduar, bëjmë me fjalë një menu tipike. Flinë e Kosovës që ne e bëjmë këtu me mjalt organik, është ndryshe dhe gjithë amerikanët e pëlqejnë shumë. Djathi kaçkavallit I Gjiro Kastrës, që neve e bëjmë kështu të skuqur. Në një kafe, në një ushqim të mirë tradicional, si dhe në një qaj I cili ta përkujton gjyshen, edhe identiteti freskohet. Kujtojmë shtëpinë tonë, Shqipërinë, atë dheun, traditat. Momentin që hyna në Dua Cafe, më priten tepër mirë. Këra kje është Gaskapari, shiko këtu dhe shot me Shqipe, a I gëzuar. Ja vlen të vish dhe Dua Cafe.